Përketarësi Allahu Azza wa Jall, gjithashtu unë Kurani Kerim i ka nënshmu ata të cilët nuk e besojnë ditën e gjikimit. Ka thonë Allahu në Kurani Kerim, wa qale alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a, thanë ato që nuk besojnë, nuk ka kiamet, nuk ka ditë të llogaritjes, nuk ka ditë prezencës për Allahu Azza wa Jall. Për fat keq kur jemi këto, kam taku njerë si falin 5 vakt namaz, nuk e besojnë ditën e gjekimit. Kja është defekti më i madh, përshka kësa i cili nuk e beson ditën e gjekimit, ditën e logarjis, ditën e prezencës për Allah, aj nuk është musliman. Runa Zot, kejtë vepra që i ban, Allahu Azza wa Jall ja ban plun. Pra Allahu Azza wa Jall në tregon për ato që e përgënjështruan ditën e gjikimit. Wa kale lëdhine keferu la të ti në sa, thanë ato që nuk besuan, s'ka ditë gjikimit, s'ka rinjallje, s'ka dikur që del, që dalmi për Allah dhe peshoan veprat. Dhe në ditën që Allahu Azza wa Jall, si që është transmitu me adithe të vërte, në ditën që Allahu hidhrohet në atë ditë që kur sa i dhënë si kur atë ditë dhe kur nuk do t'i dhënohet si atë ditë. Allahu Azza wa Jall çka e porositi me ju përgjigj pejgamberit Allahu, tha thuaj o Muhammed, kul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, tha thuaj pasha Allahu. Imam Ibn Kathiri ka thonë, Allahu Azza wa Jall pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e ka urnu me bo vetrje, dhe ata e ka përmen në suratu Sebe dhe në suratu Yunus dhe në suratu Taghabun. E ka porosit pejgamberin Allah të ban be për çkak se vlen me bo be për një dit të madhe që Allah u krijoj qelin dhe tokën, që Allah u zbriti libra, qoj pejgamber për një dit për mu peshu dhe me dal për Allah dhe me shiqu se qili ashve për mirë, qili ka qenë besnik me Allah, qili ka qenë i drejt dhe qili ka qenë lullum qarë, qili ka qenë që e ka përgënjështru dhe ka pas një fatë ditën e gjikimit. Tha kul bela wa rabbi, tha thuaj pasha Allah, le të dijen në kum ka me ju arë, dhe kemi njemi përjetua ditë, ditën kur munafikat, jo musliman dhe zulum qarë, do t'i kapshojnë durët e tire dhe t'i thojnë, o Zoti madh, na këthen dhe një ditë që të veprojmë vepra të mira. Transmetohen nga shokët e pejgamberit Allah, transmetohen nga Ibn Abasi, tha do t'i kapshojnë durët e tire, kapshimi dhe ngronja e durët e tire për dëshprimin ditën e gjikimit, do t'a rije dhe në brilë, do të hanë dorën e vetë prej dëshprimit ma ditën kur dalin për Allah të zëvëqen. Transmeton Imam Neseu si nënin e ti, ka thonë për nga meri sallallahu sem, ato që se besuan ditën e gjikimit kanë për të qajtë lot në ditën e gjikimit, pasi ti derdhin kejtë lojt, thot për nga meri Allah, kanë me janis me qajtë gjatë, thot për nga meri sallallahu sem, sa kanë me këqajt këta prej dëshprimit ditën kër dalin për Allah të zëvëgjel. Tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, me pas pas anije të mëdha ditën e gjikimit do të lundrojshim bid lotët e dëshprimit ta tire që dëshprojnë ditën e gjikimit. Pra Allah i dashën musliman, para ditë që të flasmi, ajo ditë në pretë dhe është pranesh, besimi asaj dite është pjesë e besimit që për Allahu Azza wa Jall e ka porosit pejgamberin e Allahu, që ti mëson musliman se ndodhin e kësaj dite nuk e din dhe nditorin e askujt nuk ka, vetëm se nditorin e Allahu Azza wa Jall.